Ish Ministri i Transporteve Edmonda Gjinasto reagoi lidhur me verifikimet e prokurorisë së krimeve të rënda për abuzimet në ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Ai tha se nuk shqetësohet as për hetimet dhe as për verifikimet, ndërsa shtoi se koha e gjyqjeve politike ka ikur. Un kam bërë drejtimin politik të ministrisë. Gjithkush është i lirë të shkojë të verifikojë, gjithë veprimtaria ime është bërë mbi bazën e dokumentave. Që janë atje të verifikohen, un jam i gatshëm. Koha e drejtësisë popullore kur ngriheshin thashë themnaja dhe njerëzit goditeshin qoftë moralisht, qoftë fizikisht, ka përfunduar bashkë me sistemin e kaluar. Unë jam këtu, do jem këtu. Nëse kjo do të degeneroj në goditje politike, unë do të përgjigjem politikisht shumë rrept. Ndërkohë, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka kërkuar masën e arrestit me burg për ishkreun e autoritetit të rrugëve Dashamir Xhika, si dhe ish drejtorët e njësisë së menaxhimit të rrugës Tiranë-Elbasan Aksel Qorduka e Alben Salite. Kjo prokurori lëshoi fletarest për Xhikën ditën që ai ishte përballë gjykatës së Elbasanit për abuzimet në rrugën Elbasan-Gjinar. Në këtë seancë mori pjesë dhe ish ministri i transporteve. Unë jam një qytetar i lirë dhe besoj se çdo qytetar i lirë është i lirë të shkojë dhe të ndjekë një çështje gjyqësore apo jo. Ka ndonjë problem, mendoni ju? Njoja me masën e sigurimit për ish zyrtarët pritet të bëhet mëngjesin e së mërkurës, ndërkohë që dy dosjet e abuzimit me tenderat për Elbasan-Gjinar e autostradën Tiranë-Elbasan do t'i kalojnë për kompetencë prokurorisë së krimeve të rënda.